Dhe nëse kjo ndodh, atëherë pas firmës të titullarit mbi një vendim kolegial, vendim qeveria, vendim parlamenti, nuk do ketë më të paprekshëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse edhe aktualisht, po të shikojmë vendimet më të mëdha që janë atakuar, qoftë nga media, qoftë nga opozita, për afera korruptive, histori, investime strategjike, gjire, detare, që jepen me koncesione, etjere, etjere, janë vendimet të cilat kanë kaluar. Në këshillë të ministrave kanë kaluar në parlament, sepse kjo është garancia që kërkon edhe investitori, por kjo është garancia edhe ati lobuesit që të mos dalë të majë përgjegjësi nesër në mënyrë personale. Nëse Zoti Berisha dënohet për një vendim qeverie, atëherë hapet rruga që nesër të dalin apo të shkojnë në prokurori edhe vendime të tjera qeverie. Por gjithsesi, thash, kjo është një sprovë e jashtëzakonshme e SPAK-ut. Dhe SPAK-u nuk do të duhet krenohet njësoj si me ministrat, për të bërë statistikë, në këtë rast, për të eliminuar çdo më dyshja, po çdo dyshim të qytetarit edhe më të thjeshtë, që Selim Berisha është në burg, apo të shkojë në burg, sepse është kryetari i opozitës, SPAK-u duhet të bëjë gjithçka për ta shplarë këtë vendim dhe tjetë në mënyrë absolute i bazuar vetëm në prova. Po, Selim Berisha, kryetari Partisë Demokratike, kryetari opozitës, jemi shumë afër vitit zgjedhor, tashmë motorët janë ndezur dhe Zoti Berisha përveç betejës ligjore ka dhe betejën e tij politike. Sa do të ndikojë kjo mentor tek Partia Demokratike ose tek opozita të tërësi, që lideri i tyre ka përballjen e tij me drejtësinë dhe ka një akuzë mbi supe? Unë besoj që sado që akuza mund të jetë mbështetur mbi prova, avancimi i zhvillimeve në prokurori me intensifikimin e lëvizjeve politike ka një lloj konvergjence. Zoti Berisha duhet ta dinte këtë, edhe e dinte padyshim. Ai nuk zgjodhi të tërhiqej nga drejtimi i partisë për të mos u shndruar në barr për partinë, po zgjodhi që ta mbaj drejtimin e partisë si një mënyrë për të mbrojtur pas termit të lider i opozitës, pas emrit lider i opozitës. Unë besoj që një kryetar opozite, një kryetar partije në arrest dhe mbi të gjitha nën akuzë zyrtare tashmë për korrupsion nuk është as pak një zhvillim pozitiv, sado që të përpiqesh ta shesësh këtë si një veprim politik, si një të burgosur politik, kostoja që prodhohet për Partinë Demokratike dhe opozitën në tërësi është jashtëzakonisht e madhe.